Përshëndetje të dashur shikues të emisionit Gjisi. Siç po e sheni në dorë kam një zarf që bendat i janë një shumë parash prej 100 euro dhe një trandafil të koç. Sot në kuadër të rubrikës sot po e gëzoj një zemër, kam ardhur në qytetin e Drenasit me i gëzu disa nëna. E kur jemi të nëna, nëna është gjëja më me vlerë që e kemi, gjëja më e bukur dhe më e mirë që ekziston. Nëna është gjithçka. Paratë së dhuratat i kanë dërguar mërgjimtarët. Nësa ne bashkë me pimimusin, tash po shkojmë dhe po i gëzojmë disa nëna. Po kam qef një lule. Një lule po kam qef mja ble. Cëllë ma kështë sugjeru me morë për sinë. Po shënë zëti, të këtu po për pëlqej. Cëllë atë kështë pëlqy ti ma shumë? La kjo. Kja? Ti po pëlqej po. A ki fëmite? Po, kam dy djem i kam. Dy djem. A me të rujzati, ku jetan? Në qikatov të vjetër. Qikatov? Burë kam. Se nga kina dollë, mi gëzu nonat e Drenasit. Me ka një lule. Urime, urime. Dhe, që një lule për ty. Falimderit, shumë. E, hisë kërgjo. Që e ki, një dhërat e ki që të? Urime, urime. Që qëllë e ki dhe një letër me më? A, se s'kare. Po, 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 kam qefë ma lezu, stasht. Po, s'di të lëgjoj të bre. Që unë ta lëgjoj, në zërë. O, Zoti është për blefta. O, Zoti është për blefta, ma jem. O, Zoti është për blefta. O, Zoti është për blefta. O, Zoti juve. Për mërgjimtari të kim. O, faleminderit shumë. O, Zoti është për blefta, vla jem. Që agim? A, ma ja, letrën të ledzaj. Letrën për në mi. Edhe kalzaj. Që agim dhe një qenera në. O, Zoti është për blefta, vla jem. Faleminderit. Po, kështë e ka, surpriz, surpriz, agim, surpriz. Zoti është për blef, vaj. Çfarë lloj dashurie të provosh, si dashuria e nënës asnjëherë nuk do të gjesh. Sa të kena dalë me respektu nonat. Faleminderit shumë i shoh. Zoti është për blef, vaj. Amin, respekt. A ju vjen kjo letra për ty? Leta është për ty. Edhe lulen me marujt se vi vitin tjetër. Po kismet, kismet. Ne kemi marujt mirë. Ona Dubosi kam bëjmë. Respekt për ty. Faleminderit shumë, vaj. Respekt për ty. Hajde. Hajde. Urime kalofsh mirë, vaj. Respekt. Faleminderit shumë. Sa vjeçora? 42. Gja 10-2 mëtës me muka ka. Cëllën po të mja morë? Në, gjë. Cëllën kështë posë qefë te për vete? Une për vete kështë posë qefë që të kaftën. Kaftën? Qëta? E, okej. A ke fëmite? Pu, kam një djallë, 3 qika, se 3 kam dronë luft. Aha. A qaj djallë, kam i 8 vjetë, kum rritë, kum shkallohë në regullë. A me shumë falim dhejtë. Vecë që je nonë në më këllushme. Shola i knasht në familje. Unë kam një lule për ty. O, faleminderit shumë. E kam edhe një dhurat. Faleminderit shumë. Që të zapë që të, që mërë. E ki një letër me anë, apo në lexan? Hajtë lutëm. Faleminderit shumë, bre djoll. Bof mirë. O, i tjeti ka që djoll i mirë, shumë djemë. Një jam i Skënderajt. I Skënder, ha? Po. Pse kështë? Këtë i ki dhurat prej dikuj, prej mërgimi. Gurbet, po. Të qërë një letër është mëna? Qërë më... O, djo, djo... A, ta shkru... Dishka. A mund është me ledu? Po, i me po, më shtu... Se nuk është e mirë, se... Drita e syve për gjithë nën është femija. Qa është to? Po... Ka qyshkja i detra o ti. Sa të kena dollë mi këzu, nonat, në Drenas? O, zotit, zotit, o djollë. Falimderit. Zotit shpërblet. Falimderit shumë, falimderit edhe ty. O, ku janë trit, o Allah, kur më s'po fësha kesh për tri. Se më kanë shku djemë të ri. Njoni 15 vjetë, njoni 13 vjetë, djolli buri 42 vjetë. E ku më shkollu, ka diplomu, edhe djolli me të pa mujtë me hikon punë. A në banu e fortë, unë falenderaj që e nonë në mërkullushme. Faleminderit shumë bejti e gjithë një fësha mirë për ty. Allah, zëtit që për bleft. Kallëm i që lullen me rujt, kam qef me rujt, kur të vinë arë me të vizitu, kam qef me posë këtë lullen. Shumë faleminderit për ty. Hadet, përshëndes. Kallëm i, tëngë, tëngë. Tëngë, bukurash. Ajë, tëngë. Tëngë, tëngë. Përshëndet e zonjë, a je mirë, që është bukallën, që është i, se qejri. Të bëvan, a kështë e mutëm një mutë diqka? Qërme? E kamon e em dhe t'lingjen, e po kam qef një lullë mja blej, vishë me ma sugjeru cëllën për s'yne me morë. Për s'yne lullëm. Të mesit. Qëto? Po. E, okej. Në këmë morë të të ndrenas me i këzu nonat, me ka një lullë. A ki fëmi? Po. Sa i ki? Tre që mërë, pirujtë zotje, mërë lullën. Falim dhejë që i ke rritë fëmi.
Qa dhe streki një dhurat. Një zarf, edzu. Qale, një dhurat e ki, edhe ki një letër me mena. Për ty janë. Apo e lexon me zë? Po ma mirë se me mësimet që t'i jetë nëna. Sa pajtu është me këtë thonë? Sko t'pa bu. A ki nëmë në jo? Jo. Qa? Po s'fë ti ju në s'pëjë një, përshë një. Këtë dëratën e ki prej mërgjimtarëve. Veç më s'u be fasë. Falenderoj. Falenderoj ty për gjithë shka që ke bo. Se nëmë që edhe lullën me rujtë mirë. Hadi, përshëndes. Hadi, përshëndes. Hadi, përshëndes. Pa përshkru është gëspoti. Respekte. Falenderoj. Falenderoj të aty. Kalem mirë. Hadi, përshëndes. Tëm tëm. A banë? A? Po, ato me bërë? Po, mërë e mundu. Qa? Një morë me ta gëzu zemrën pak. Me një lule. Faleminderit. Shurma. Faleminderit. Mira të rritë. A ki fëmi? Fëmi a ki? Po, vëllaj kam. Nisi kërë kam e aftësit kërëfizune. Po, a? Po, vëllaj, dhe dje me qatë që kërë. Oke, okay. Qështë po kalane? Mirë, mirë qështë. Qështë është e ki një zardhë? Ma në a ki diçka për ty është? Faleminderit. Qele dhe po kam qefë me ledzu. Para me jesë. Faleminderit shumë. Qo edhe një letër e ki gjatë? Aloj që për bleft. Tu e ti ka qohë dikosh prej mërgimit? Faleminderit, lera jo rritë, aloj është për bleft. Se të shënë s'po diqa me to, aloj është për bleft. Se... është e një gjepë, s'ko lidhe? Në kokalaj me bo mirë. A mund është edhe letërën me ledzu? Po, aloj që shë, ka me ledzu. A ledzu në bashkë? Njëherë mos harë duar që të kanë rritur. Faleminderit shumë. Allah o ju është për bletë. Faleminderit shumë atë te. Ditën e mirë. Shumë faleminderit. Të lutem zotë fëmijë. Amen inshallah, inshallah aty familje. Kam të ditë pesë tyne cëllën me marrë. Ëh, cëllën dush, cëllën me mirë. Je kuçja. E kuçja. Po. A ki fëmijë ti? Po. Sa ki? 3. 3, të lutem zotë. Faleminderit. Jam çika. E kam një çikë të dia. Një çikë të dia. Sa di ndalë mi këtu zemrat e nonave në drenas. Faleminderit. Ku du më të apë një lule. Ani, faleminderit. E si të forë se të këmpo një ditë. Okej. Okay. Faleminderit që. Për ty që edhe një zarë për kishtu një dhurat. Faleminderit. Qo, në edhe një letër e ki mana që mund është më në lezu. A për në lezu bashkë? Oh, bre, në është asë di një veç. Hajde, hajde, s'ko lidhe. Se nuk ka shumë e gjatë. Faleminderit që. Qa e vishë këtë e kësate? Mësë harrate nëj nëmën aja jetën për zërin tam. Qa të ledzaj edhe njerë? Hajde ledzaj. Mësë harrati telefonash nëmës, aja jetën për zërin tam. Po, qa është, falim dhejri. Sa për telefonujnë ty? O, Allah, balë. Balë. Balë i kam të minë, nëse djam të më punojnë edhe qika këto veç, falim ndejrit shumë. Dëratën e ki prej mërgjimtarëve. Falim ndejrit shumë, falim ndejrit. A, maj me qasin o në temë njerë. Po, se ja, falim ndejrit shumë, falim ndejrit. Falim ndejrit të piti. Tëm, tëm. Falim ndejrit shumë. Respekte, kalem i. Po, frit me është për këtë ditë, për këtë dëratë. Do të mi respektu në onatë, sa ma shumë. Falim ndejrit shumë, po, që shjelon e kam në onë në gjallë. Falim ndejrit për gjithë ka që këmë bërë. Shumë, se ma kam robobën edhe vlom ljubë, shumë për stej pre falimderit. Cëllën po thumë jable, pe që ty ne? Cëllën kështë pas qef ty me ta bo dhërat dikosh? Pe që në luleve? Qeta. Sa vjetë i ki? 74. A ki fëmi? Sa? 52 vajzë. A në ty rujtë zotë. Sa të najna dalë mi këzu nonat e drenasit, unë po du mu të falenderu që i ke rritë 7 djemë, 7 fëmi. Faleminderit. Zotë ty rujtë fëmi. Shumë faleminderit. Qëllë që dhërat? A pe qëllë? Faleminderit. Mama lullën të e me të. Qa po ta më lullën, hajtë. Falim në nxere, se përdu me lëdzu dhe letrën, ta kom shumë një letrë atë. Po, falim në nxere, shumë,
shumë faleminderit. Çfarë dhënë letër është mëna? E lexoj, a bën kur shkoj në shtëpi. A do më lexon, a më ta lexoj? Po lexoj. Çesto. Asnjë dashuri në jetë nuk i ngjason dashurisë së nënës. Faleminderit. A pajtohesh me këtë thënie? Po. Shumë faleminderit. Era i ri. Jesh kjo gjë. Gjithë mund po. Çoj zotit ty. A më ndat pa çaf njerëz si nonën tam, çoj lulën. Po më është pse. Hajde. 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 Sot ankshë po shefti. Më të bëj dhëra ty. Unë i duj dy. Na. E në majute. Unë pëlqen të kem gjyë. Çka? A ke fëmijë ti? Po. Sa ke? Katër vajza në djalë. Katër vajza në djalë. Këto janë, a? Po vetëni. Unë e Iskandarajtëm. Sa të këmë dollë me takzu zemrën, një lule, edhe me të falenderu që i ke rritë 5 fëmi. Falenderit. Shtu e ki edhe një dhërat. Zarf e ki. Qele edhe këqoj dhe ki diqka të shumë në ato. Falenderit. A mundesh për ty janë? A mund është me lezu? Kume. Hajde të lezu në bashkë. Men edhe une të vetë men njëtë që keni jepë për fëmijë të tuaj. Nëna dhe të vetë men njëtë që e ka e jepë për fëmijë në soj. So pajtu është me që thoni? Ja, pajtu është që shja se ka mund shumë të madhë. Për sakrificat që i bën nëna si bën asë kush. Të falenderoj shumë. Respekt për ty. Këtë sa të këna dalë mjëgëzu nëna të brenosë. Falimdirit shumë. Me të regu që e meritojnë respekt. Shumë falimdirit edhe shumë dhurat e modhë është kje nuk është. Respekt për ti. A me me të përqaf njerë? Si të respektoj si nënë, jollin të hemë, falimdirit shumë. Respekt e për ti, falem mirë. Dhe njoni konum. Një djallë që se kësirë nënën e vetë e babën e vetë, pasinë, sen s'ko. Nëna është shumë zërë me dollë pe ahtit nënës, njëri. Nënë mujnë të manë këtu. Lenë, tritë, lanë, të pelonë, dhejtë bohën shizët e veti. O shumë zërë me dollë pe ahtit nënës. Edhe mes një kësirë nënëna, sen mashtirë në koqa që dinë. Nën mu. Sotrive që vetë i përkrahin nënët vetë mollë se nën zgjindet mu. E ka bajt nën mujnë barkë, e sot mes me këthy kryt prej nënës, a i ri zdi ku e gjonë vetë.